Mirëmbrëma, fanatik të përputhen, faleminderit që jeni me ne si çdo ditë në Top Channel në orën 18 e 15 në programin dating më të klikuar dhe më të ndjekur në Shqipëri. Ne jemi në përputhen, jemi përputhësit dhe ne do të përputhemi me çdo çmim. Unë kam thënë gabimisht në filmin e maratonës kaluar që studioja ishte plot me futjen e Castro Zizos, por më duhet të them që studioja është plot sot sepse rikthehet në mesin ton Saidja. Pas 8 ditësh e pezulluar nga programi për shkak se filmoi Aurelin pa dijenin e tij, ndërkohë që ai bënte një rrëfim në një bisedë që dukej personale dhe mbase nuk do të ta bënte në praninë e kamerave, Saidja rikthehet në program. Saidë, si ndihesh? Shumë mirë. Vetë shefi shoqë riktheva prapë, edhe i shëndroj mendimin tim për video. Saidë, nuk zgjidhen gjërat në jetë me duke qenë skuq. Gjëra zgjidhen në shesh të burrave kur i thon me debat, me diskutim dhe aftësia jote është të bindesh njerëzit që me të drejtë je ti. Jo, kam me të drejtë bërë atë gjë. Kështu që kjo është ta kesh për si këshill, ta marrësh si këshill. Unë e marrsh si këshill, por që unë e bëra atë për të vërtetuar që ai ishte gabim. Drejtoi Aurelit. Ke diçka për t'i thënë Aurelit? Jo, nuk dua fare. A ke ti diçka Aurel për t'i thënë Saidës? Mos hajde prapë ati ta i front edhe të më bësh mua prapë. Qa të bëj prapë? Talentën, më kupton? Qa talenti? Më kupton? Qfar talenti? Se pam si ike. Dhe si ika? Pam si erdhe. Si ika? Ma të rego pak mikron. Si ika? Po ti është detajiste. Ika me i të vërtet. Po ti është detajiste e shikon sa... Me i të vërtet si të që ta përplasa ty, Aurel. Qa të vërtet e më plaset i mua? Ato pra që... Që nuk je muslimane, nuk je duke respektuar. Po sqaro ku çka kam thënë unë, se unë s'kam thënë çka kam thënë. Ke pyer alkol pra, ti është bërë për show dhe kaq. Me distancë kohore është shumë e madhe. Unë s'kam thënë asnjëherë kam lindur në jetën time dhe s'kam pinë asnjëherë alkol, madje ta kam përmendën tavolinë, të kam thënë që unë për shoqëri dhe për shoqë kam pirë. Para 2 ditësh piva alkol deri në orën 4 të mëngjesit. Dhe nëse ti e respekton kaq shumë ke... Nëse ti respekton kaq shumë fen, nuk do ishe këtu. Apo jo. Të qepër të lozur sporte, kam qenë sportist më para nga ty. Dhe? Më kupton edhe dit loz më mi sport, më mi se ty. Zgjo dhe mënyrën më të keshe, për të treguar vetën tënde. Shë farë mënyrën më të keshe? Më të për të treguar vetën tënde në një takim me një djalë, sepse aty ishin çështje kapriçosh, nuk ishin çështje personale unë dhe ti. Në fund të fundit ti duhet të kuptosh një gjë, moj vajz, se ne tregojmë veten tonë aty. Sa duhet kuptojnë aty? Ne tregojmë veten tonë aty, nuk tregojmë as ti e tregove veten tënde. Tregojmë veten tonë. Ti e tregove veten tënde. Si e tregove ti? Po ai lëm tjerëve ta gjykojnë, jo unë e ti, se unë e ti mund të kemi natë gjëra. Nuk dua më asnjë lloj komenti në Aureli. Po normal s'le do të më se. Çka Sergio? Jo, unë mendoj që i drejti do përcillet dhe shoqëri zoti që po vjen prapë. Okej. Peshorat janë shumë të mëdha. Mbështesin shumë drejtësinë. Po ti je një peshore shumë e vogël për të peshuar një lloj situate të tillë. Peshorët e mbështesin dhe do ta mbështesin gjithmonë të drejtën, sepse e duan shumë drejtësinë të dalin shesh. Po si ti t'i japësh drejtësi këtu? Unë jam thjesht një konkurrent siç je ti aty, siç je ti aty jam edhe unë një djalë tjetër që e shoh në mënyrë pak më përgjithshme. Këtu përfaqësojmë një program. Unë përfaqësoj veten time, përfaqësoj veten time dhe unë si Sergio preferoj të mbështes të vërtetën ose të drejtën. Sergio, pse ke një informacion ti ishe prezente aty? Si informacion është më se e qartë ku goca tha e kam palëmruar që po të regjistroj. Dhe këtu unë gjumë nga të gjithë cunë. Ti ku isha, ti ku isha, tribun isha, ti ku isha. Ju kërë që prezent në momentin e bisedës. Sepse jam ohojnë sëmë sy që jo nuk ma ke thonë që po të regjistrojnë. Ndërko akoma po vjen sa i dhe në basi jave, dhe po ja thot prapë sy që e ti e di sepse ta kom thonë që po ta bëjë regjistrimi. Si gjithmonë servilizmi dhe paftësia po të arritur të një vajzë është me të përdoru një tjetër dhe unë këtu kam ko po e them, mënyra me keqe që përdoni ju, jeni servila, servil më farë për gjithë quna. Jo, jo, servil, servil se unë po mështes të drejtë. Në këtë rasti e një loj servili i kategorisë amatore, amatore, qaj bit që më hotë vërtetë në rëndaku. Që bje shumë në sytet e gjithë ato vajza që më bështeti në këtë loj. Në vënd të flasë është të gjukosh
formatin. Nuk gjykoj, nuk gjykoj. Ka fjalë, ka detaje. Mos merr më me këtë se këtë bërja kështu, kështu tregoj për vetë. Ka detajet që për mua janë kryesore, detajet janë kryesore. Servil, se të shkon më shumë si djalë mirë që je mos të përdorësh servilizmin dhe mos të merresh me këtë punë që po ta ngjoj servilizmin. Është era punë që po ta ngjoj servilizmin kur ti gje fjalë që s'ke pik sensi, pik lidhjes, diçka tush në gjë tjetër. Qit vërtetën aty. Kur të mbaroj Kori, andej do flas fond. Kori, ta tregoj kur të janë rreshtuar. E di apo jo, pa shumë shkencë. Nëse un do ta dija apo nëse un do isha në dieni, do kisha gjetur një lloj aktrimi më të bukur, bravo. Për të bërë aty tema e bisedës ka qenë në sensin që po më ngacmonin mua pse s'pi ti, pse s'bën ti, dhe unë që mos të vazhdoja më me programin i tash unë për herë të fundit kam pi në Spanjë. Spanja me Shqipërinë është shumë lartë, unë kam 3 metra. Ke pirte apidati, deri në orën 4 të mëngjezit, edhe kur të bëra video që thash Aurel po të bëj video, ti direkt u ulë afër meje, gjendrove mua bet. Po të vazhdoj unë të merrem me këtë lloj historie, do kërkohen muaj vite për ta zgjidhur, po të jesh e sigur që në fund do mbas është ti, sepse veprime bëre ti dhe unë nuk bëra asnjë veprimi. Një sekond. Unë nuk do unë basa si gjë. Po të rizëm shumë, pra. Nëse unë e kam djenim, po hy në... Po ishe në djenim, orë të e më honë, si e burë të pranosh. Nuk je burë të pranosh. Në regullë, a majtë burë, sa të regojnë ndë tjera, sa të regojnë ty. Nuk je burë, orë, nuk je burë. Nuk pranosh. Po kalojnë në rastin e diku që e dinte. Ja, ta të punë me një sekund. Jo, nuk do i shpjegojmë asgjë se po flasim me avancime në këtë pikë dhe është e kotë se ne s'mund të bëhemi kavjet tuaja eksperimentale në këtë rast, ju të thoni çfarë të doni. Në këtë rast nuk do ta zgjidhim kurrë nëse ai ka qenë apo jo në dieni të kësaj videoje. Kemi dy versione dhe nuk dim cilin të besojmë. Për këtë arsye Saidi është pezulluar nga programi për faktin se një filmim duke marrë për të mirëqen që mund të jetë bërë pa dienin e tij, meqense ky është rasti më i rëndë. Saidi është pezulluar sepse kjo gjë nuk lejohet dhe nuk duhet përsëritet më. Mbyllur kjo, ky diskutim nuk ka pse zgjatet më. Ju se si do ta keni ecurin tuaj në këtë program mbetet për të parë në vijim. Tani nuk do ta diskutojmë më. Rikthehemi në romancën e përputhen. Kemi një takim që ta ndjekim tani. Ishte Enisa pas shumë ditë, shumë të ngarkuara emocionalisht, mendërisht, shumë debateve, shumë diskutimeve, dhe në një takim romantik me Gertin. Se qeshni? Se shkoj bukur. Shkoj bukur? Po, ishte i papritur, për sa pash e nisën takim. A të të besojnë të Gerti që shkoj bukur, se këshu ke thënë dhe për takimin me Albën, ti këshu thua në fund të takimin. Për gjithë bukuri, ka gjojna ndryshe. Bukuria nuk o pojsoj, këpto ka shumë forma bukuri. Me Enisën ka pasi bukuri pak ndryshe. Enisa, bëri diferencën Gerti nga takimet më parëshme që ke pasën për Puthën? Apo ishte ndryshe në lojnë e ti? Ishte ndryshe në lojnë e ti, ishte shumë, jam e vërte, një takim shumë i bukur dhe për mua. Okej, na bëtë kurioz, e ndjekim pra pjesën e partë të takimit. Town 2 Për si të duket ky vendi? Atëherë, mbas një jave shumë të lodhshme që pata, po? Seriozisht po shijoj një lloj qetësie, një dhe relaksi, larg shurmave, larg fjalëve dhe seriozisht ndihem aq mirë saqë o Zot, jam shumë e pat për këtë takim. Jam i kënaqur sepse këtë vend e zgjodha me të drejtën se kam qef që të kemi një caption, një titull, Freedom. Libertà, viva la libertà, thot italisht. Edhe prandaj zgjova. Pse i kam durën xhepun? Akoma si qita. Do të mos skefto. Falva, falva. Oh my god, la zot. Pascal Hyrt. Libertà, shef se libertà. Tash me tentim a bobo, do më ndjeki deri në fund të emisionit, deri kur në përputhem historia të fajve të lyre. Djalë pa komplekse, okej, okay, më pëlqen. Okej, okay, nuk i këtë gjëmi. Fajë, një vetë, që të bëjë, që të bëjë? Jo, rënë ti ka zesti. Po pëse pikërish në gjurë në zesë, që nuk zjallë në gjurë e pushë asë të bardhë? Maj menë se takimin e kaluar, i pa të lyve vetë zesë. Thojnë të i lyva jo për e nisën më shumë, por kisha një komend për Aristonin, që të ri pak më i lirëshëm, se nuk ka problem si i lyfyën. Thojnë,
Burri nuk shifën nga durat. Ju cuna, mos më hallini më me thojtë liver, ishte era e fundit kjo gjë. Zdo mere mund me thojtë juaj për dit. Tani, unë nuk marrë këtu vetëm për ratë liku në këshumë. Me thotë drejten, du që të njofësh pak më shumë, edhe në du të njofë ty. Kështu që dhe qemi i vend që mua më pëlqe shumë, edhe du të qofë edhe reagimin tatë, edhe të qofim që good vibes tjep kë vend. Oke, okay, 100% dhe në tënde. Hajde. O Gerti, ku më kështë jelë në shumë? Pse dhe, qovim që kafshët që ka Shqipëria. Nuk dhe handi, kisha, njofi. kisha vite që s'kisha shkelu në një përën bajmën që ku kam qënë e vogël, që ikshim në fshat të njërzit të mamit, edhe po më kujton atë, po mirin time. A më meni që ura të ferma ngejla, thash, o Gerti, që po vënd, që po ndodhë tu? E vjeva. Shikoj si si u shem, po qa është kjo? Dele? Dele dhi, që e si dush, do t'i apë një emër. Qa është? Po kujdes nga emër, ta, mos kap një emër nga ato që e në mrena kë studio. Kujdes. Kush me ndonë se mund tjetë kë studio? Nuk e. Uje. Me të dretë një njën një nga studio. Tane, si ke? A përkojen? Je një mëlitin nga qunat? Wow, nuk, ajo po po urino. Je për për tonkër. Po, me ta. Kush po të përgjigjet nga mbrapa? Nuk e di, o tharove me? Leni ti batën studio, zemra. Jepe. Nuk dua, në Gerti. Shumë ke kush i përna varë. Prit. Kush përna i varë? Kjo kush të? Kjete? Ha. Ishte aji që po komenton të. Po, tu s'ke as lokal, as muzik, as i gjo, kafshët vetëm, era kafshëve. Aji për boka të... Ai po komenton takimin ton bashkë me ato që është shkullu, për më duke se nuk pas kam përftypjet një, a si e me ndonë ti? Po, një më gjatë gjelozë, mos jetë një Deli Aristone, duke di ku mund tjetë se më gjatë ka shumë gjelozë. Ngerë që ka dritën e botët që të bëjë provokim me ndaj Harrisonit pastaj është si Harrisonit do kundër përgjigjet ndaj provokimeve që i bën Ngerë tje. Gerti zgjet ato e nisën në një ferm kafshësh, nuk duket fare vend ideal për një takim të parë, as pak romantike siç thotë edhe Enisa. Po pse s'mos jodhe mua takim për gjë edhe Enisën? Ë? Pse s'mos jodhe mua takim për të kishin pëlqyer thonë në sapash. I po, pse? Se vetëm për ato s'kisha pëlqim. Pse fola vetëm? Peter, do kalojmë tek ty. Do kalojmë tek ty për të gjej pak. Fola? Po me sapash unë për mua po. Ja. Kështu që herës tjetër më zgjidh mua. Unë fola për ty, fola për atë që the ti, o gjë ndryshe. Mirë, shpirt. Me gjë të thonë. Do kalojmë tek Harrisoni. Më thuaj pak Gerti, pse zgjodhe të shkojë në takim të parë në një ferm. Për lirin, pra ne nuk dashëm të shkuasim me lokal, nuk patë nevojë për asgjë. Thjesht dashja lirin edhe një fjanisën si vajzë, prandaj shkova aty. S'patë nevojë për lokale, jo gjëra të bukura, dashja që të fokusohej vetëm ke Enisa. Nuk kemi shumë pyetje për mua sesa për vetë. Jo për ty, për atë që the. Unë nuk fola e stonë e bukur o gjatë kam një herë. Pastaj më thua për mua. Enisa, ti the që ishte fare një vend romantik për të takuar. Në fillim ishe shumë skeptike, pastaj duket se më filloi ta pëlqeje. Në momentin që thua, takim romantik, prisja diçka tjetër. Por kur pash vetën aty thash, "Ah, okay, në rregull." Të kaloj, s'ka gjë. Edhe për drejtë edhe unë sot i më shova më shumë romancës për puthen, pikërisht pas këtij takimi me kafshët. Dy shoqe, jo, në takim. A thua? Dy shoqe lagje bënin muhabet aty. Kujdes, hapi sy të mirë. Pse, pse Harrison, ti si u ndjeve për provokimin e Gertit në këtë takim? Sigur kishe marrë një gjitonë në Nisa edhe i tha, hajde do dalim bashkë, tha, se janë ca keca këtu e kështu. Edhe kishte lyrë dhe thonë. Atij e tha, mase ja prish mendjen e Harrisonit, kam menduar. Pse ti ku ishe? Ato kishte interes fare zero ishte. Ti ku ishe me Nisën? Shkova në vend të Nisës apo jo? Po, shikoje prap me para. Po, e vlerësove ti që bunë Nisa për ty? Jo, pyete, këtu e ke. Se pyet nuk e vlerësove. Nuk e vlerësove. Pyete atë, ja ku e ke. Nuk e vlerësove. Po mirë. Nuk e vlerësove. E pyesim pak, e pyesim pak e Nisën. Shiko, me gjithë edhe me takimin që kishte edhe në fund. Çdo takim ka. Jo, po flasim për ju të dy. Çdo takim ka bukurinë e vet. Të dy ishin takim par. Nuk mundem të jap asnjë koment. Kupton sepse është ende herë. Po mirë. Harrisonin e morën takimi leve thonjt. Ndërkohë Gerti ti them mos më hajde më me thonjt të lyer në takim. Në rregull, Gerti ndoshta mund t'i kërkoj diçka tjetër në takim, pse thonjt? Apo ndoshta nuk kishte qejf të merrte ndonjë rrezik për sipër dhe tha, më mirë po shkoj me thonjt lyer sesa të më thotë ndonjë më kërkoj ndonjë gjë tjetër. E morëm për sipër, më shumë e morëm për sipër. Vlerësova atë që nisa boni për një burr tjetër.
E nisa, ti nuk jo dhe pak benzin zjarët kër i the Gerti që po a i ka të drejt të provokoj, ama varës e si t'i kthehet Harrisoni. Them drejten, ja holla pak shu si largë e largë, kupton? Por që, se di. Po mirë, ti prit një reagim, prisje një reagim nga Harrisoni? Po, prisje një reagim nga Harrisoni dhe bërë reagimin Harrisoni. Ishte ky reagimi që prisja? Po. Pse? Pse ky reagim? Ora s'ka interes të roshat se i thot. Po, dërsa, edhe në takimin me Orianin, reagovi, e dhja që do reagon të dhe në takimin tonë. Po që reagimi bone ai? Ai po më sulmon mu, nuk o të vlerësoj ty për ata që pëthu. Si unë sulmova atë, e bane provokoj me më shumë e ka me mu, sa me ty. Po ti vetëm për mu nga folja ti, e që? Unë fola për ta që theje, e kupton te pa jo? Jo për ta që bane. Ne i përme një të organizuar, që thejmë gja vete si gej. Bile dhe një gjestë shumë të ardo. Thejmë si gej. Bërë dhe një gjestë shumë të ardo. Që, këtë shifë që një gejë? Ola, mua është shumë duket ajo edhe nuk e ndroj mendimin, e kupton? Po ti marrë mendimin. Po bëra vetëm për atë. Mendimi oj, ja tashtu, jemi o mendimi kundër të fare. Kundër jam. Ne do të shohë çfarë thotë nisi këtë pjesë. Që ta dish ti. Marrë të racizmi, s'ka ndonjë kulturë shumë të shëmtuar. Dëgjojmë çik, dëgjojmë çik, pastaj fol. Bëre një gjest të shëmtuar në fund. Pse? Tani, kush ishte çesi në pjesë apo në takim? Unë po çafe. Çe thoshë që deli Aristonit? Po. Pse nuk mund të kesh dele? A ke kesh? Në çatet e krosoj. Gjithë nga fshati jemi. Pse nuk mund të kesh dele ti? Në çatet e krosoj. Nuk kesh dele ti? Ora me çatet mund të krosoj tjetër. Po të pyes jo tjetër. Ose bëhet ajo vetë. Pse nuk djalë, po thonë. Po pse nuk bëhet? Kështu që pse nuk bëhet? Po nuk bëhet. Po më thua pse? Po nuk bëhet. Kur nuk bati gjë. Kur nuk bati gjë, thot pse nuk bëhet ato krasim, valla. E kupton? Unë e quaj ofendim atë që bërat ti. Ç'o ofendim ose ke dele? Ofendim ato që ke dele. Për ty kjo ofendim. Po pse më thua dele? Po ti ç'ai bie ti? Nuk thash e dele. Apo më thua? Ç'ai bie ti? Po më thua? E kemi 5 sens, përdor veshët. Mirë. Ke dele, jo je dele. E kupton? Po s'ka gjë, po. Këtë debat ti po bën tani me Gerti në studio, mund ta kishte, mund të ishte shmangur nëse Enisa do të kishte dalë pak më tepër në mbrojtje në takim, prisje një mbrojtje më të madhe nga Enisa? Enisa jo, unë mbroj vetë vetë. Po mirë, ajo është një vajzë që ti ke dalë, dhe ke shfaqur interes. A prisje të të mbronte në një situatë të tillë apo jo? Si them drejtën edhe prisje pak. Prisje pak më shumë, po që prap ndoshta është ndikuar në një gjë tjetër, ndoshta. Ato s'mbrojnë dot veten e tyre, jo të mbrojnë ne veçmuat. Ato nuk kanë. S'mbrojnë dot veten, e kupton? Sepse janë gjithmonë të frustruar. Jemi njerëz, bëjmë dhe shaka, Gerti e tha në kuptim shakaje, nuk kishte asgjë personale me Harrisonin, kupton? Se momentin që do kishte diçka me Harrisonin, edhe do dilja mbrojtje. Bën ato shaka, që Gerti si do ndihet, dilim ne, thosha unë, kjo, lopa me gjerë me gjerë. E tha në formë shakaje, nuk thash gjan. Po mirë, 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 po mirë,